Për të diskutuar mbi takimin e nivelit të lartë të NATO-s dhe rreth asaj se çka arritën udhëheqësit e 32 vendeve anëtare gjatë 3 ditë diskutimesh, kemi të ftuar në studio zotin Albert Rekipi, kryetari i Institutit të Studimeve Ndërkombëtare, një organizatë jo fitimprurëse, kërkimi dhe politikash jo qeveritare që ofron analiza të pavarura e të thelluara mbi çështje komplekse që kanë të bëjnë me sigurinë. Përshëndetje zotin Rekipi, mirë se erdhët në studion tonë. Faleminderit. Zotë Rekipi, çfarë roli kishte forumi publik i NATO-s në këtë takim të nivelit lartë? Ky është një aktivitet i përvitshëm i organizuar nga Divizioni i Diplomacisë Publike të NATO-s. Paralel me samitin e NATO-s, çdo vit organizohet një konferencë e madhe ku marrin pjesë kryetarët e shteteve, president, kryetarët e qeverisë, ekspertë ndërkombëtar akademik për diskutuar politikat e samitit të NATO-s kur është fjala për çështjet e sigurisë dhe të mbrojtjes. E veçanta këtë vit, në fakt, në këtë samiti, është sepse ishte 75 vjetori i Aleancës, samiti i Washingtonit, dhe kur është fjala për pjesëmarrjen e institutit, e veçanta është fakti që për herë të parë institucioni ndërkombëtare është një partner, u zgjodh prim partner institucional i kësaj konference në Washington, dhe kjo besoj që është një njohje e angazhimit dhe kontributit që instituti studimeve ndërkombëtare ka dhënë për çështje të sigurisë marrë ndërkombëtare me votimet, publikimet dhe debatet. Ne organizuam në Tiranë këtë vit 15 vjetori në 15 vjetorin e antarësimit të vendit në NATO, një konferencë ndërkombëtare ku diskutuam çështjet e sigurisë dhe në kontekstin e zhvillimeve dramatike në fakt duhet thënë me agresionin e Rusisë ndaj Ukrainës, por dhe zhvillime të tjera të sigurisë në nivelin botëror. Dhe duhet them që institutin në mënyrë të vazhdueshme ka dhënë kontribut të madh për antarësimin në NATO, e cila sipas me antarësimin në NATO është një nga arritjet më të mëdha në marrëdhënien ndërkombëtare të Shqipërisë, nëse nuk është më e madhja deri tani që është nga krimi i shtetit shqiptar. Dhe sigurisht më kujtohet, për shembull, më kujtohet samiti i NATO-s në Bukuresht në 2008 kur ne morëm ftesën për të bërë bashkuar aleancës. Dhe kam parasysh një gazetar austriak i cili po më pyetë që pse duhet Shqipërisë NATO. Dhe se, në fakt gazetarët dhe të tjerë prisin që të flisja që kjo është rreth çështjes së sigurisë dhe mbrojtjes së vendit. Dhe sigurisht NATO së pari është rreth sigurisë dhe mbrojtjes, por për rastin e Shqipërisë ishte një hap i sigurt që nxirrte vendin nga izolimi dhe e bashkonte me perëndimin. Në këtë kontekst them që ka qenë një arritje jashtëzakonshme e marrëdhënies ndërkombëtare të vendit. Një kontribut jo të vogël ka dhënë instituti dhe vazhdon të jap. Zotë Rekipi, a mendoni se takimi i nivelit të lartë i dha përgjigje sfidave të sigurisë me të cilat përballet aleanca sot, duke nisur që nga agresioni rus në Ukrainë apo edhe nga rreziku që paraqet Kina? S'ka asnjë dyshim që samiti i Washingtonit u dominua nga agresioni rus, nga Rusia, nga lufta në zemrët e Europës, e cila përbën në fakt katronditur rendin botëror, kur është fjala për sigurinë ndërkombëtare, jo vetëm atë evropiane, por botërore, dhe ishte kryesisht e qartë që samiti, të gjithë angazhimi kryesor dhe debatet dhe politika dhe vendimet që morën kishin të bëjnë me kanë të bëjnë me luftën në Ukrainë. Dhe kospikati, sigurisht uniteti dhe vendimi qarësia dhe vendimet e samitit por të ndihmuar në këtë konflikt, për ndihmuar që ajo që duhet të fitojë në fakt duhet të jetë Ukraina. Samiti në mënyrë të qartë u bë shumë e qartë që ardhmja e Ukrainës është në NATO, shëndarësia në NATO. Dhe ky samit në fakt shënon një hap mjaft thelbësor dhe të rëndësishëm për antarësimin e ardhshëm të Ukrainës në NATO. Por është e qartë që nuk mund të merret një vendim i shpejtë, si thua, për antarësimin e Ukrainës në NATO, sepse kjo praktikisht do të thotë që NATO të hynë në një luftë bazuar në artikullin 5 të Washington Treaty. Kështu që ai do të jetë një ardhmje, por siç e tha dhe sekretari i NATO-s, qartësia dhe vendimi dhe paqja që duhet të arrihet me një fitore sigurisht të Ukrainës, duhet të jetë qartë në këtë kontekst që
nuk do të përsëritet më skenaret e ngjashëm, sepse siç e kemi parë, ka pasur një dinamik të tillë me në fillim me aneksimin e Krimes dhe pastaj Donbas dhe si thua, ka pasur një dinamik që pavarësisht se Perëndimi dhe NATO kanë vendosur linjat kuqit mos ka përzien, ato janë ka përzyer. Siç tha edhe vetë sekretari i NATO-s, Stoltenberg, dhe është e rëndësishme që paqja e arshme të jetë vendimtare dhe vendimtare është me antarësimin e Ukrajinës në NATO, që do të thotë që Rusia nuk mund të ndërmarrë absolutisht asnjë, sepse do të ishte një aksion tjetër, do të ishte një hyrje luftë me aliancën. Një nga shqetësimet e ngritura në takim, zotëra Kipi, ishte edhe ajo që lidhet me situatën e sigurisë në Kosovë. Dhe zyrtarët e NATO-s paralajmëruan se mbi rrezikun e përkeqësimit të saj, duke theksuar se stabilizimi në të ardhmen e situatës atje do të vinte kryesisht nga një zgjidhje politike. Po sa të mundur e shihni një gjë të tillë kur palët janë krejt të ndara në qendrime dhe nga ana tjetër nuk po dëgjojnë dhe nuk po lëvizin edhe pse thirrjet e ndërkombëtarëve janë të vazhdueshme duke u kërkuar që të rinë angazhohen urgjent në dialog. Ka një stagnacion, duhet pranuar që nuk ka progres në dialogun midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe siç e kemi parë, ka një mungesë vullneti total fakt nga ne Serbisë për të shkuar në zbatimin e marrëveshjeve. Unë mendoj që është koha për një reflektim, për një qasje tjetër në besoj në dialogun dhe në marrëdhëniet në zgjidhjen e këtij konflikti të ngrirë. Jo më bottom up, zgjidhje e problemeve teknike, për shembull targat e makinave dhe të tjera, por një zgjidhje duhet të vi top down, që do të thotë të dy vendet duhet të njohin secilin njëri tjetrin si vende të pavarura, si shtete të pavarura. Ne kemi parë që formula e ndjekur deri tani edhe me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian nuk ka funksionuar për fat keq. Dhe është kryesisht natyrshme që të pyesim për shembull që 25 vjet pas mbarimit të luftës ende kemi një një situatë të tillë ku në dialog janë diskutuar çështje kryesisht teknike të dobishme, por teknike si targat e makinave. Supozoni për shembull që një çarkëshëll pas mbarimit të luftës midis Gjermanisë dhe Francës, luftës dytë botërore, Parisi dhe Berlini të diskutonin se me çfarë targa makinash do futeshin qytetarët e dy shteteve të njëjtë tjetër. Domethënë, besoj që ka ardhur koha për një reflektim, për një qasje tjetër në këtë dhe në situash në dialog dhe në zgjidhjen e konfliktit ngrirë, e cila kërkon angazhimin e Bashkimit Evropian, por dhe në mënyrë të veçantë angazhimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Së fundmi, zotëri Rakipi, Departamenti i Shtetit ka thënë se Rusia po përpiqet që të shfrytëzojë tensionet ndëretnike në rajonin e Ballkanit me qëllim që të krijojë destabilitet dhe të pengojë integrimin e këtij rajoni në Bashkimin Evropian. Sa seriozisht po e marrin udhëheqësit e Ballkanit këtë rrezik që paraqet Rusia? Po, politikat proksi të Rusisë në fakt nuk janë një gjë e re në Ballkan. Dhe sigurisht që është një duhet të jetë një alarm i madh për udhëheqësit politik të Ballkanit, sigurisht për një situatë mjaft kritike. Nëse mbajmë parasysh do 24 shtator të vitit kaluar pati një akt terrorist, dhe si thua mund ishim shumë pranë një përshkallëzimi të konfliktit, e cila mund të shkonte ndoshta nuk mund mos ishte si thua e pa mundshme të shkojë drejt hapjes së një fronte dytë në një kontekst mjaft dramatik siç është lufta, agresioni rus në Ukrainë. Dhe hapja një fronte dytë në Ballkan do të ishte mjaft problematik për sigurinë dhe sigurisht kjo është në interesin e politikave të Rusisë për të mbajtur një gjendje të tillë tensioni dhe për të ushqyer dhe afërmend që është e rëndësishme jo vetëm një si thua një alarm që duhet të jetë nga të vi vetë nga vendet e Ballkanit, por siç thash është rëndësishme edhe faktor të rëndësishëm si Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Zonëra Kipi, faleminderit që ishin në studio me neve dhe faleminderit që ndatë mendimet tuaja me zërin e Amerikës. Faleminderit shumë.